Zonja Zëbrini e mbrëma dhe mirë se vini me ne në këtë natë të parë, kur starton, fillon, loja mbare. Është, kam të njësinë që t'jemi në studio, sonte, të prezentoj së pari, tëftuarit e mi, që jo më koti kam zjedhë, do të filloj së pari me mjeshtrin e madhë, mikon tonë, Isa Tare. Kam një mikesh të vjetër, kolege të vjetër, që po të si jemi rritur. Po, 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 kjo e vjetër, është e vjetër në kuptimin e, pra se ne jemi shumë të rrinë, mi, ne jemi shumë të rrinë, s'ka si pahet, pra? Ketrin Zonë. Dhe, Tomi Velon, Tomi Velon, besoj se e një një gjithë. Përshëndetje. Tomi Velo me profesion është... Qaj me profesion, Tomi? Unë qaj nuk jam morti, mori Ismet. Qaj të duash ti jam, qaj do ti, profesor? Ti je arkitekt, piktor... Qaj të duash ti tëra, i bëjmë. Ishi burgosur, e? E, ato, tani, janë kaluar ato vite, tani, ishi burgosur. Kalon pasoja, ndjen gjë, të dhëmë gjikun... Ashi në trup jo, mori Ismet, por në shpirt më dhëmë. Në shpirt po më dhëmë. Atër... Këtu kemi mjeshtërin e madhë të dekuruar nga presidenti, zotin Isa Tare, që jo më kotë ka shumë vlera. Mjeshtërin e madhë? Po. Po qarë ka bërë këtë tani, mjeshtërin e madhë që i arranë këtë i është marranë mua. Mjeshtërin e madhë. Qa përë? Qa përë? Qa përë? Ka marë gjitha të medalje, ka qenë hedhje disku. Hedhje disku? Po. Qa thua mojë, o Isme? Po si nga në gjalli peshin një dishe në treke dhe nuk e garanë që minin. Ti më thua mua da një, e api një shaj. Ski dhe e ka, si në loja. Po ka më me dishe, këta e dishe, aji e dishe. Pastaj, pastaj. Shohim pak sa momentin e dekorimit të zotit Isa Tare. Presidenti i Republikës i jep zotit Isa Tare titullin Mjeshtër i Madh për veprimtaritë të shquar ndër vite, atleti nivelit të lartë në disiplinën sportive të atletikës me një kontribut të jashtëzakonshëm, me vlerat të mëdha kombëtare në mbështetje, zhvillimin dhe masivizimin e sportit në vendin tonë. Presidenti i Republikës Bujar Nishan. Jam kurios, gjitha të medalje, sa janë? Janë jetë 37. 37? Po. Që nga cili nivel dhe cili nivel? Po janë medaljet kampionit kombëtar, janë tre medaljet spartakiadave të kombëtarët, medaljet të arta, janë edhe medaljet që kam kapë në turneot që kemi bërë jashtëtetit, edhe sidomos në takimet që kemi bërë miqësore me atletet kinesë. Unë do i them gjërat me radhë, ishte interesante se po hyja me kërku disa materiale për ju. Edhe hyjë në Google, edhe normal, kërkuat në Google një ma Isa Tare. Shiko që nga doli në Google. Bra. Shkruni Isa Tare dhe kjo foto. Dhe hapë në foto. U mundova me gjithë kjo foto Isa, po këtu s'ka mojtë me gjithë. I kërëministri... Kinës me Erdoganin, po pra, po ku jetë, bës jetë ata ushtarë, ku jetë? Si jam më damë, ku jetë? Ja, ja, ke ishte sa për humor, sepse imaginojnë që atë bërë internetit, do të tharë, unë të tregove se që atë bërë internetit. Klikon, shkruan emri Isa Tare dhe darin qa foto, hyja të për qa punit ka... Pa lidhje fare. E, pa lidhje fare. E, me gjitha të përmende Kinën, na kena gjithë një foto që ishte me një kinesë, na e sjarën pak, regjinë besoj se e kam gachme, me nxerë edhe foton, direkt me kinesin, jeni veti tret, keni edhe një kines, ku jeni aty, që aktiviteti ka qërë? To është në Pekin, aty është një hedhë si disku dhe kines, është aji që kemi pas shëqyrusin tonë Selfo Odo. Në fakt, të shëqyrusin, pa ishën të sigurimin, ata sigurimin, dhe hiqen si atleta, apo nuk hiqen si atleta, hiqen si sigurim, shtje. Jo, jo, pjesë marë si delegacionit, pa me detyre dhe qanta. Në këtë moment kemi dalë në Pekinë, dhe kam thyrë rekordën kombëtarën atje. Da, e more vesh që pëse dekorohet mjeshtër? Po,
E mora mos ishme, po prapë është e pa qarë, se këj thot, he, dishe e më japin dekorata, da një. Kush i beso se ka pasur 73, 52, sa tha, qarë në ato gjerë, da një, se mos i ka pasur të ratë vërteta. Shkon kine me një 5, me një 10 e ja ku bënë tëra. Kine i dekorati? Po mu shkam, po ka një shoku ima shumë. Sa, është... Po i kjetë qertifikuara dekoratat? Qertifikuara? Po ku kemi pasur ko, da një, qertifikoj me të mehemi me ato gjerë, unë da një jam i shumë shumë. Po janë me janë dekorata kështu. Sa, përveç gjithave, përveç titullit mjeshtër i madh, përveç gjitha tyre medaljeve, të kam zili. Edhe unë më shpi zili e kam. Ku i ka gjetur ato, ku i ka gjetur? Në fakt edhe unë, se unë e kam zili për kap, tjetër. E, po kap, kap atë ku do dili e ti. A, e gjem do të një ko, e fillon ti e po jo? E kam fjallën për tre djemët. Pra, nuk mund të kam idejnë që duhet jenë të rallë, babajlarët që t'jenë kaq të lumtur e kaq krenar për fëmijët e tyre. Ja, ashtu, është të tre fëmijë. Të kam zili me të vërtet. Të ke tre djemë të mrekullushëm, Auronin, Ljubin, Gjendit. Po, Gjendit është... Ja, e kemi një foto aty, ku ka dhe dy tjerë përveç tyre. Gjendit është vla ime. Aty është Genti, Edi. Igli, Kuqi. On, po Kuqi. Kuqi. Tashti Kuqi është konsulli i përgjithshëm i Shqipërisë në Stamboll. Me qira fjala. Po, po, po. Ka marruar në Bolonjë doktor i shkencës juridike. Domethënë me arsim me shkollë. Si ndihesh? Shumë mirë ndihem, se shumë i plotësuar ndihem. Nuk ngelet pishmën asgjë në jetë, se sidomos ndihem janë shumë delikat. Edhe është shumë, vërtet, është vërtet. Shumë delikat. Shumë më e vështirë me çunat se sa me gozë. Po, edhe se cili njëri më mirë se tjetri, është i pari është Auroni, është model, është studios, është njëri, dhe më thënë, idealist, e në kohën kur ka qenë në shkollë shtarake, e akuzoni si, dhe më që kur ka dalë për jashtë për jetë parë, thoshin që nuk vjetë më, thoshin, që është me meturina mikroborgjeze. Qa vini ka dalë Auroni për jetë parë? Ka dalë... Që është shumë e masë. Auroni për në herë të parë ka dalë në vitin 77-78, domethënë me ekipin e basketbollit Partizanit. Kanë qenë në Belgjik. Ju gjithë me Partizanin. Po, po, me Partizanin. Ju keni qenë i veshur, domethënë? Unë kam qenë në Skënderbegas që në vitin 58 dhe që nga kohë deri në 2006 që dola në pension kam qenë 48 vjet. Në shërbim të klubit sportiv Partizani. Dhe sa ju agrabitën, se kështu se që pashi status në Facebook në agrabitën. Shiko, ta them drejten, unë kam qenë edhe sportist, në një të kohë kam qenë dhe shef sektorit, edhe 12 vjetë kam qenë drejtorit klubit Partizani. Edhe gjatë kohës që kam qenë klub, e kam rujtur shumë, edhe 97 në erdhen njerës me kalashe, me kështu doshin me zaptume, po unë nuk shullëve, nuk... Cili nga qunat ke mua për zemë? Të trej, so e kam. Se dalën do të asnjë. Pa si të lojnë, se gjishtë e dorës. Ja, gjishtë e dorës, me në vërtet janë një loj. Po prapë. Se cili ka atë mërësine vetë. Po të trej janë. Atjerë, cili trejnë më afrë? Po më afrë. Me thëmë drejten, Auroni ka bërë një gjestë shumë fisnik, ka 3000, edhe vajzës i ka bënë emrin Livia, Mina i ka bënë emrin e nënës gjyshës vetë. Livia Minushe Tare, kurse djallit vogël lejton Isa Tare. Më ka prejtë suës i edhe. Egzofshin. Edhe me pashaport Amerikane, edhe në Amerikë jam atje unë. Egzofshin me jetë gjatë, sepse me të vërtet të kam zili, je është, unë nuk e di, njeri unë nuk mund të kompletohet më shumë. Jo si ti, Tomi. Pse kemi në Tomi? Pashë. Pse jave ke Tomi? Po jo më po e kam duaj më ishë izmete dhe ti tani nga bënë qa pyke këshu. Po e ndrova më buj dhe u shi që e ndrojnë të tërë, jo. Tani duhet. Shëtë të tërë, isa ka s'ka nevojnë në duajme në përkullë. Profesor, nuk është e letë me tre djemë, ti jenë të tre djemë të formuar të sukses shumë është gjemë adha. Dhe unë t'i bëjnë një pytje mjeshtrit se janë të tre vërtet djemë shumë të mirë të sukses shumë. Çfarë kanë marrë ata, kanë një gjë të përbashkët, ata janë të ndryshëm natyrisht. Do janë dhe... Jo, çfarë kanë... Janë model, ta janë të tre model. Profesor, model, dakord, po çfarë kanë në karakter, çfarë janë një gjë nga babaj saj? Kanë një gjë që i ka çuar në këtë sukses? Unë i kam përkushtuar shumë që të vejgjës, i kam futur, dhe më thëmë, ndihjën e sportin, sakrificës, ndihjës e sportin të edukon.
largon nga ato veset e kësia. Gjitha unë që në mjes, i mirësha vetë, gjimnastik mjezet e tre, i qojë nga fush aviacionit, kur i thoi unë dëshkosh në fund, ata thoshu, bo, filloshi, në mën, ezitoshi shumë, si dhe ta bëjmë dhe punë. Edhe, kanë edhe këtë që janë më shumë idealiste se materialiste. Rasti, kur ishë në klub Partizani, më thanë mu që mere klubin e bëhe shëqëri aksionere. Edhe unë nuk pranova se do hiqa njerëz nga puna, kështu e më thanë në qunët, më thanë vati, gjithë një idealist ke qëndë, që do bësh materialist është i të manë, do më kishin në shumë. Është do të kanë gjarë në këte? Po, më kanë gjarë shumë. Atëherë, me qenë se dorem të qunët, Genti, Kuqi, unë kam dihmuar, ka qenë bashkëpunëtor që të bëmë kamen e fshetë i gditarës. Ka taku ta shurish kamen e fshetë i gditarës? E kam parë, po këto kamera të qëta e kam sikleta, që i më duket, babo, duhet muzika të dinë gjë. Leta shohim pak, kamera të qëtë e një gitarë. Si duke ti? Ajde një. Si kalon? Sa kini bo? Një bo. Si u shkojnë punë, mirë? Mirë. Me pushime. Me pushime, e? Me pushime në javë e ditë. Lëndacje në komë? Që e kam, jam duke e firmosur e që. Sa fiksime kam nuk këtë si futbolist? Po, di, si fiksim gjithë këndi. Po, ishtë surinë si komptare, zërë? Shiva, pa, shumë fantastik. Në e një? Unë jam Gatuzi. Gatuzi? Pa, gjithë Gatuzi. Unë kam jetu në Mej. Pa, fizin Shqipën të pasë të parë? Pa, pa, të zhani aty. Zhani që zhani, në sa janë. Shqiptarë, të zhani. Shqiptarë e në alëna. Jo, normal, po theme, fisnit pasë pa dialekte, do me, pa... Gjela i më bëlliri tonër, zhua. Zhua. Gjithë një, zhua. Zhua. Qa thonë që unë davo të përsova për ja? Ja kam fuskatë. Unë? Pa? Ku që të dhe? Që të thëmë? Pa? Ja. Ja. Masë kësaj, a filloj një stërvide të prapa, po? Stërvide një fashë këllari pa. I në malë. Në qarë, ku në veri të talis? Veri është në Austri. A, keni menager shqiptar? Kam pasë në fillim një shqiptar. Një shqiptar të Kosovë, po në Kroaci. Po Milano, ma kam ajtë shumë një, së kam qenë ajo në Milano. Milano është shumë e bugur, po nuk mund të akasosh do të me rongë. Milano është vetëm për jetë qepi. Po? Vetëm për jetë natë. Se aty janë gjithë modele. Shqipe të aman për mua atje. Po, po. Po, Milano ke për notë. Po. Vetëm për jetë qepi. Ja, banë Milano në tukë, e ka laj. Po, po, bëjtë si të fort më latë, të i përzej e dona, që t'i bëjtë? Po, që? Jo mërë që më s'lujti se i përzej vetëm? Po, i dhe dhe... Vite? Ska t'i përzej, pra si i Jo mërë se i përzej unë, më se lujtë telefon fare. Përzej, t'i përzej? Përzej, me shërë, më t'i përzej. Kjela ta dy tjerë, ta t'i makinë. Po. Pari, shërë, kapë, me lorë. A e nëjë mjetët e a nëjë në Roma, nëjë ka ma qëtësi, ka ma këtë të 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 të. Roma është qytet ma këso, antike këso, më të qenë ka. Aja më duke të dhe mund të të për antik, i vjetër. Roma është për turizmi, dhe është pjesë të turistave, po për qenë të Romës, s'ka di vjetë fare. Se këtë tili, e? Igli. Halo. Sa, për me e folë për me vlanë të ujë, se
Ata tha. Fal për shqetësimin. Këtu më dha vllai jo para se ti këtë. Sa do ina? Do ina me normal ka. Alo. Po. Alo. Po. Jo, të lutem vazhdo fal në telefon sikur ti jesh duke fol me Gentin me vllajn. Mos bjen sy që po flet me dikë tjetër. Po, po. Ah, unë jam Irfan Haxhia. Po. Jam shefi i trimit të organizuar Tiranës. Po. Për fat të madh vllai ju i doli këtu jashtë. Personat me cilët vjen në tavolinë janë shumë të rrezikshëm, janë kontingjent i krimi. Po mos e hap veten. Ne kemi tre muaj. Moja ashtu, bravo. Sepse ne kemi tre muaj që po i ndjekim. E dinim që do bëni një kol po, po nuk e dinim se kujt. Mos u shqetësoj, jemi rrethërotur komplet. Atëherë do të dëgjosh me vëmendje, do sillesh sikur nuk ka ndodhur ndonjë më absolute asgjë. Çfarë do të thonë ata? Rregull. Mos ke problem. Me sa kemi marrë vesh, ata kanë për qëllim të marrë peng. Por mos e hap veten, rri qetë, gjithçka është në kontroll. Nuk mund të ndërhyjmë tashti sepse kanë disa njerëz armatosur rreth rrotull lokal. Do eliminojmë këto një herë dhe heqim. Pastaj do të fusim një punonjëse tonë të policisë. Po. Dhe do të sillet sikur është tezja jote. Pritet edhe ti sikur të ishte tezja, dakor? Vjen ajo dhe komunikon prej afër. Dakor? Po. Hajde do komunikojmë prapë. Pa probleme, mos u shqetëso. Ruaj qetësinë, vetëm ruaj qetësinë. Po, ty vetëm aty do të jap, do të çosh bluzën. Do ja çosh bluzën. Okej, shumë, shumë, shumë. Në presi me letë banë dhe i. A shkëm burtë vajsanë? E kështë me jatë presi me letë banë dhe se shumë. Po, minë. Se ne e kështë përgjyme në i të letë në poqare. Ta zë, po. A, janë përpa? Po, po, janë. Burtë avonë, janë. Që në kanë fanë në tajë? E shkëm burtë vajsanë. E më vredu, ma. Ti vetëm me mujtë mu shdesh edhe me prej pak sa dhe këtë zonë e këtë. E kam pak zonë me to. Gjitha dhe qaj me njimi të ashtiti. Por qa? Se po thë të jam e veshër mje për kugla, po thash me mujtë me ullë pak edhe këtë. Pak, të ullë edhe pak, të kam shumë. Në, se duket ma arin. Pak. Ma të rheksja. Po më bugra ku të ikim, së të të nëste? Sa më të nëste? Arrim këtu i herë të senjë të të bugra. A zim sa vina ajo? Sa dhja i, jam pëtate, kam pëtate, i... Ja, ka në gata, a ti jetë në parë ati. Brama të nga, si e një. Vërë në shpiti të zështë. Të tojnë e mështë. Oh, sa më kamar malë. Oh, që kendi? Si ka në? Mirë ka që? Mirë. Ha? Ara unë i gendi? Mirë? Po si e? Si të kesh? Pa ja, kam lanë me të shë që të njëjmë të pepi një kape. Ti mirë ka që? Të gjithë mirë, Gjerman ka mirë është. A mosë... Toni, sa? Mirë. Ti mirë ke qa? Të gjithë mirë. Kur ke arë? Kam e 4 ditë. 4 ditë, dorisht në i ditë? E, do rrë dhe një 4-5. Po, të gjohë, e ti si ishte punasësh. Masit marrësh me këta shokë, taj dhe me marrë pësh një kamë. A të ke qenë? Atë me këtë, me atë një... Ja, me ato gratë atë tjerë janë unë. Ja, jem disa gratë unë, imi një 5-6 gratë, kemi ardhë në makina. E, digjo, këtis, se këta është në të rëzikë shumë. E, po, mirë ke qënë ande, në Gjermania, mirë, të gjithë mirë. Këtis, kemi marrë gjitha në asat, i së rëzikë në të rëzikë. Ti më sushë e së pare, unë do të të presë, mos më lërë dhe në. Erë dhe në, erë dhe në, edhe shoqet e mia janë 78 gra kemi ardhur. Ja, ti shikoni? Ja, me ato ti. Mirë, do takojmë, ja? Po, erdha, erdha, ta pi kafe në ty. Ke frikë? A, mëse gjë. O, të këtë qënë të zjo. Ka marrë ke gjitha masa ti, se mëse gjë. Da, tu ja. O, që në miru pafshim, goce. Miru pafshim gjithë të mira. Miru pafshim, oke. Oke, hajde. No, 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 hajde. Lejde. Mavo. Hallo. Dy vjet pa atë. Ja?
Tezja? Tezja. Kjo jeton të janë? Ja. Që e të zëpë? Ka e me kjo shëjtë punës. Co? Ne, jo. Ale. Ne, ne. Ne, ne. Zoashtu. Yes. Yes, I just did before. Okay, I can repeat that again. I can repeat that again. Okay. Kur ta e vajse ta më vjen? A e ka vënesa? Është punë 10 minuta. Ka ardhë kjo avokati jonë aty. Me kënë gjau po ikim për gudua? Da, si thë. Po kam nusën e aty në shpisë, po më përët nusën. Ok, edhe nusën këtu? Po, a mja, ba një telefon nusën si. Zdo të rejtë nusën këtë? Ha? Jo, me ba një telefon të kam problem punët. Probleme punët të. Kam që e po me shkuna këtë në budua? Këtë që e me shkuna të, e? A ke shu që tira në budua? Ha? Kam pjatë mërë? Se? A dhe gjenë të që kamë bëha tje vetër. Në nëma. Gara understand. Po, vlaj, a marrë në një sport? Ku kam dy. Një vlaj madhë, të shmarrë me basketbol. Ky me futbol, dhe i më fa moshë të sëllë. Nuk ka pas karierë, më fa. Jo, i vogli, ja. I madhë i ka shmarë me basketbol, me këto me Partizani, një skuadrë kampionë. A ka lytë dhe vaj jashtë? Po, jo, jashtë jo. Jo, eh? Fjallim kote në vejtë. Dukë si fëtyre po, nëse ka pas në burë gjemonikës, ja. A ka kënë vaj gjemonikës? Ja, ja. Dukë si vëllë në pasë i burë. Alo. Alo. Hama. Alo. Po. Shiko, mos është të sërë, eh? Po, po. Ata të kanë sugjeru që të largohi, që gjemë mos u largohi, vetëm për të largohi, mos u largohi për aty që ato që të thonë ato. Në largohi. Alo. Si, si? Alo. Vetëm për të lëviz nga vëndi, mos lëviz, që fardo që të sugjerojnë ata. Mos ikë nga aty. Po, po, po. Ta shtë i shiko. Se tre nga ato i kemi kap, ata kanë vetëm një tip të armatosër që i kanë rrëtën të shines, për pak një do ndërhy. Alo. Po, dhe, shiko, e ke pishinë në afra të kujetë sërë. Po. Alo, me të dëgju sinjalin. Me të dëgju sinjalin, po dëgju ve kris ma hildu direkt në pishinë. Dakord? Hildu. Të se di qarëra e fillon të muzikën zakonishtë? Në Shqipënia, ku filloj muzika zakonisht? Eshe nga 8-8-8-8. 8-8-8-8 zakonisht? Po. Nëse mas qofë në gjahë bukër, ja rrasim atje. Po më thanën edhe në Velipoj fillojnë, po ku fillojnë? Velipoj, është ba një disko ju, fare, është Havana, disba shumë. Disba. Oh,
Ne pova telefonu. Po ti pse se marr edhe fender. Se mora. Na pranë të dalë telefonin jo. Telefoni. Çfarë do të bëni? Po na vujtë me telefonin, kishte kryer më shpejt. Po ato po do jam sa idu, idu në pishin tash ku to telefoni. Ku bëu telefoni? Na vetëm. Jo, po un voj me dorë. Sa shkon ti? Ha? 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 Ja, u, ishte shumë interesante, ishte shumë kurioze kështu. Çfarë thoshte Ingrid? Ingrid tha, unë shkova, u ndodha bepës, se kuptova fare që për bësh. Ti ve çaj thoi. Se janë ca momente, interesante që unë kam darë një 4 momente që mund të qirë, për shumë është cikleti i parë. Po ta shohesh, janë shumë shkurtra. Personat me cilët vini në tavolinë janë shumë të rrezikshëm, janë kontingjent krimi. Po mos e jep veten. Ne kemi të rrugë. Moja ashtu. Pa probleme, mos u shqetëso. Ruaj qetësinë, vetëm ruaj qetësinë. Po ti vetëm atit do të jap, do të çoj bluzën. Do ja çosh bluzën. Okej, shumë, shumë. Oh, sa më kam armat. Që këndi? Mirë ka qënë? Aroni, Genti? Mirë? Po si je? Si të kesh? Pa ja, kam dalë me të shu që të njejmë të pepi një kafe. Ti mirë ka qënë? Të qithë mirë? Gjerman ka mirë është? Këtë? Ke frikë? Arme, se gjërë. Po të ke qënë të zjo? Bërë. Ka marrë ke gjitha masa të disa, mësë qënë. Tuja. O, që në mirë pafshim, goce. Mirë pashim, gjithë të mirë. Mirë pashim, ok. Sante, që mu më ka përgjyë edhe më ka njënë me reagimi me tezën, kërë hynë tezja. Pa. Jashtë një moment. E njëftë i glitajnë. Glitajnë, po, si që njove i glitajnë, unë glitajnë nuk ka bërë një gollë. Një gollë, pajdi me Fiorentinën, ati e një bërë. Ati e më bajmë. Një sekund, se s'pa në në gjo. I glitajnë, që të dishti, është drejtor teknik i Lazios. Po pa, se është drejtor, duhet të bëj golin. Mi bëj gol drejtori, golin të bëj futbol, është drejtor teknik. Drejtori teknik pa, a i të bëj golin, që t'ju mësoj tjerve si bëjt goli. A shu po si. Po i ka bërë golin, i ka bërë për para golin. Ku i ka golat ma? Me Fiorentina mo luajt, më këlluajt. Me Fiorentina mo luajt. Tashti e ishtë drejtor teknik edhe 10 vitin që kaloj është shpadhur dhe në drejtori teknik mirë i Serisa, i gjithë Italis. Një shqiptar që shpave drejtor, teknik, me e mirë në Itali, që Italia për futbol është një nga fuqit. Apo nuk kërës për italianti? Është për të mburë shumë, tani kohë. Apo nuk i do italianti? Ja fushin koda ta, moj ti paj. Ti nuk i do italianti? Pa ja fushin koda ta, një e. Kë nuk do ti? Ashtë një nuk do. Ose kë do atele, po kë do. Kë nuk do, në trego kë nuk do. Po italian nuk bëjnë italianë, moj. Pse s'bëjnë? Ja, është Gjermanë e bezdisur ata, të bezdisur e francesit e shu ditë më shu, si zevzeka. Zevzek, mo, një e zevzek. Më falë, shqiptarët. Po, e, shqiptarët, jugorët. Si durojnë do të jugorët. Si durojnë do? Pare, nuk i durojnë. Po, mirë, ne e veri orë? Edhe juve si durojnë do. Asë njësë në durojnë? Jo, jo, asë durojnë. Asë kjenë një durojnë. Ke durën do t'i? Shqipërin e mesme. A Shqipërin e mesme. E ata t'beznisin. Gjerona, ata ma të kapajën me ato qajën. Po ikë morë. Po ti, nga e? Nga Greqia. Po Greqët e i durën do t'i? Po Greqët po. Ata i durën t'i? Po ata durojnë. Po pëse durojnë ata? Po durojnë morë bujde. Pëse mos t'i durosh? Qartë keqe kanë të durosh në Greqë. Kujtja po. Po durojnë ty. Po e ke nga burgu më duket. Ke marrë qik nga burgo? Ka marrë e... Ke vujtë, nga vujtë. Ka vujtë pak shanë burgo. Ka qenë burgo? Po, ka qenë burgo. Nuk e jezë të indi? Ka qenë burgo, ka vujtë. A është prokurorin të ruar? Maxi, pra. Po, Tomi, po në muslimane ka Hasane. Po, kur e kanë fukë në burgo? Po, mi mo tani. Hasane me muslimane, Tomi me këtate të tjere, dhe atje Dimitër atje në Greqi, e këshu dhe vejda jo punë. Max Velor, ke i është po, Max Velor. Max Velor, kush është kuj Max Velor? Tomi mor, Tomi Velor. Tomi Velor. Tomi Velor. Ka një loj, jo, mirë, ka një loj ngjashmërie, jo. Ka një loj ngjashmërie edhe në komunikim me kështu, ka shumë. Dhe i Maxi këtë natyrë ka?
Ja, Maxi, Maxi ishë intelektuali zote, ishë shumë... Vese se ka mirë me veriut, me musliman të punë. Pa, kështë është intelektuali zote. Për është edhe kalibre. Këti, ti nuk i ke jetu periudhën e... Pengëmarrës dhe... E natë 7-8... Sigurisht që e kam jetuar. Sigurisht që e kam jetuar. E ke jetu. Po natyrisht edhe kuptoj se sa e rënd ka qënë e kohë edhe që ndodhë edhe. Sidomos për kështu, njerëz që njiheshin që ishin gjithmonë të rrezikuar edhe të suksesshëm si këtu. Po, ishte të para të lidhet të lulishte dhe i delin një dalin nga dyqana. Thije ikletarja, po edhe kë. Ikletarja tha që je aty në Gjermani, në filan qytet, jo më thonë jam ikletarja i futbollisti. Doshin me qellu me grua kështu se ishte një ikletare tjetër që ishte spionuesa, që ishin marrë me drogë kështu. Me këtë tezë. Ishte aty. Çfarë u bën atë? Ku shkoi kjo tezë? Gjithë mu pëtë i sonë. Interesant të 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 të. Tezja mor tezja, ku shkoj që e piti të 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 të. Ajo e gjoj nga situata, nga situata. Po, shtë interesant të të të. Duhet interesante kështu si figura, ku shkoj. Po duhet interesante, mor. Po ku qaj do, si d'akord është interesant. Po ta një zdo da temo ty për qaj duha, unë po s'tem ku shkoj. Interesante. Po se po pyesh. Ha? I pikturon ti tomi? Të këtëra i bëjmë. Qaj duash ti? Qa bënd tjere ti? Pikturash, kulturash, pikturash. Po jo, atër, s'ke një arritur, akoma. Akoma s'ke një arritur. Ka ko për atë punë mërti ishme tani dhe ti nga përshë për tjera. Ka ko. Si, përveç fmive, në të në bërë. Gjitha i bërë. Atër i bërë. Atër, Tomi, sa të përnojë se që bënë, unë thëmë që këputemi për 30 sekunda publicitet, gjemë rasin të falenderojme dhe sponsorin tonë, APCOM, që bënd të mundur realizimin e Loja Mbarë.